Inëror Kryetari i Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, Zoti Gramë Struçi, të nderuar kolegë deputet. Me ligjin numër 118, fraksion 2020, të miratur nga ky parlament, duheshi të bëshin zgjedhje 25 prillit 2021, gjë që nuk ka ndodhur, sepse Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka refuzuar të kryejë detyrën e saj, duke lënë pa votum 1.5 milion emigrant, e ka bërë këtë zgjedhje antikushtetuese, gjë që ka do të prodhoi në shtatorin 2021-shit situatë destabilizuese si ajo e 1997-s. Se nuk ka parlament e qeveri legjitimit të zgjedhur në përputhje me kodin zgjedhor të miratur me datën 05/10/2020, si dhe kushtetutën. Shpresoj se presidenti nuk do të certifikojë zgjedhjet 25 prillit 2021 si antikushtetuese dhe kështu duhet përsëritur zgjedhjet se nuk ka shkel se është shkel në 24 i kodit zgjedhor dhe në 160 i kodit zgjedhor thotë se këto zgjedhje 25 prillit 2021 janë të pavlefshme kur shkelet nëni e kodit zgjedhor siç ka ndodhur në këtë rast. Faleminderit. Fjala për Algjonin, përgatitet Muslim Rrizi.